Ay, Zoto, Zoto. Kanka kutsun da de onu da hayli bol zoti. Pse oj no, që ka ka ndo? Ku e di, ishte nate e erët, u lëris në disa ujqë, e ti qoje, bërtiste, e kishe tyre në përgjakme, robat e shkyjera. E disa njëz me këtyra të prish me donin me të marë, pas taj të afru një dri, ata njëz dhe largur me vrat prej të njërë. E pastaj ajo drita e barë, e mori kokën të ndë, e vendoj në prerin e saja dhe të bëjt të ratonëte. Pastaj të apruj një kotoj se buzët të kishën parë. Edhe të soshte, që të sovo më i motër, që të sovo? E ajo, ishte patinja. Po e lejt të ondra, i nënë se njeri kur hajë risa ka po? Po nga, a një fatë këtë të arën blit një svirës? Po ku e di moj vino anë apse, shte ka për vase? Po si ka ndohë kur gjo moj, e ka publiku një album tri, edhe po të mi apre të cedin, nuk është në shtrej, vish 5 euro. Po ti para 2 vite kërgove pare me plinë si cedinja. Ufa, pa jo mo cedin tjetër. Ani moj bi, ti a pare, po këto cedinja nuk ndalë në korë, se këto këntarë nuk din tjetër veç me kënu. Këto përfitojnë për e tjera ati veç hup kohë. Edhe lej më këtë CD apo me rja të libra dhe mësa pak, keme përserit vite. Po hajtë bre dhe vase, qikën e kujdesarit e kom shoqe, aja e thot ati edhe mu më ndreqin nota. Edhe ojnon, unë edhe fatimja mund ke shpi nuk po mu, edhe shumë sebe ti kemi nda. Edhe libre ti ka rra asajnë, shto që usmuj me mësu. Po kështë të skryet shkolla. Po hajtë brenonë se koha ta është kam rrishu, nuk është mos i ma për para. Edhe ta është jemi civilizu. Nuk jemi civilizu, po jemi shashtri i skrejtë. Për para këna poshë pak madhe, sot ka u krik marja. Për para këna respektu në të madhe, ta është kusht janë do në veshën të madhe. Qka dhe për para, për para? Për para këni jetu simbol, edhe me keshë u do është me vetë burë. Me jena to në pati ma të moralshme. Edhe me mi qëto të lape, po bërë mi qëto hapa edhe një. Ufa, dhe ti më në mitë me këto hapa, për shdo dhe mi dhe në hapa ti. Edhe shë ke haqu, pari të ble hapa, e kështë ble për vete një telefonokja, me kramin. Po shta me bërë së mundë, e që me vjetë. Non, e ke së mundje, shko në spital, për shko në njetë. Po në këshu e këmë rritë pak, me boj dhe matë, me apo hajdi pak. Po, po, unë shërptore në të qëpi nuk jonë. Që e të është të serivali do me mbitë pa, po? Ani, moj bi, ndë gjojë në nëllë. Se gnosia do të është me besimtarin vetëm atëherë kër janë të gënaqën prindrit nga i ti. Bilete e shqevoja dhe të reshët vetua se mos respektimi i prindrëve ka dënim shumë të malë se këtë dote. Bile Muhamedi a.s. ka thonë se loki i nëllës që delë ka gabimet e tyre nga i nëllës është shumë maj malë se sa një vetë me bagjinohe. E unë e valla pëtut nëse ti ka me të më një hakëshëmi ma dhe kemë dhenu shumë. Selam aleikum, familja jene. Aleikum, selam, bia jene. O, falë shqipë, për shka e shqiptare, nësë më falë arabishtu edhe pak një njës me folë edhe kinezisht. Oj, motër, kjo është përshëndetje e banor me gjenetit. A nuk e dëshirë ka dëgjo është përshëndetje e banor me gjenetit? E cila në shqipë e ka kuptimin, paqa dhe bereqeti Allahut qopshin bëty. Pasandej, kjo është përshëndetje e gjithë muslimanve të botës. Arabët nuk e kishin këtë përshëndetje para se të vije Kurani. Po, leder në fjallë të kota të gjallarve shka folin ata. Po, i tës janë fjallë të kota të gjallarve, këto janë fjallit më të bukra dhe përshëndetja më e bukur që e gjithësat. Oj, Fatime, ne e vjetën se është të pak nërgoze, po, ti të rega, vjetë mi vjetë që të hapa që thash? Po, i nënë, ti vjetë, a i ka në qanë. E, kusurin? A, moj nëjë në falë, po valla kur jo kteva prej shkollës, kalova pra ndyrve të një gjithanide edhe i poshë gjitha fëmi duke qaj. Edhe ndala aty edhe pyta se qka ka fëmija, se po qanë? Edhe më ta se që 2-10 fëmija sa janë ma hangët bërë. Gjitha pare që i kisha në gjepin dora dhe jadashtë. Ani moj di, mirë ja keva, se kështu duhet të ndimon një një kjetërit. Muhamedi a.s. ka thënë se nuk është besimtari mirë ai që është i ngjitur, kurse të ushi ai ti i unë.
Po de, mirë me ju vonë pare halko, a mu 500 janë me banët për një të dhe. Ej, po që ka i kam dojnë dhe në kësaj vazë? Po du roba, urdhëra pare, po du se dheja, urdhëra pare. Aj, që të co, më nënë, që të co, se rinia sotit nuk ja di vlerë nënës, nuk e di se zban ta i vërshanën, dhe se gjëmjeti është në më këmbët e nënës. Për më të imë të vlerëta, hishë kërgasësh. Po është motra jote, ku e të duroj. Po ka bon shumë, edhe po sulmon shumë fe. Edhe gjithë shka që ka të bojnë e fe. Tane, po vishë të mirë, kam frikë se shtu do të dëmë e zote. Po ti, se nuk po e të jote më të vishë të ashto. Ti janë da vetës pak si hoqë edhe në bashko. Po më kur se obligoj me të qka. Vedëm i them se kështu do të kuroni. E nëse veproni mirë, dhe gjeni shpërblimin e Allahut. Nëse veproni keq, dhe gjeni dënimin e Allahut. Kuku Mojtina, qka nga ka fojnë një hoqët e dytë për gjenime dhe dënimin e Allahut? Jemi të rishtu gjithë. Zjarë e kishme nga djege, ne nuk ishe nëri me fadit, veç me nëzët. E ata që kanë mohu Allahut, do t'jenë për gjithë monatë. Unë e bëjshë anë, një herë këmë djekë dorën, një javë ditë dhimta së të ndarë. E si do të mund të rrimë për gjithë monatë të? Ta dhe, Polmo, se do të fillova me më frikutash. Valla Mojtina, sa herë që po të gjithë qatë hoqën, po me ndoj nuk fi rrugës Allahot për mëna, se nuk pati të rrugë që në shpëtën. Valla mire ke, së shpejti ka me në ardhë dhekja, e na, asë qësë kemi pregatit për kotë tjetër. Po, valla, për qdo dit, po dë gjojtë se diku shka të dhe. E na, kur së me dojmë se nesër me në bjerë e një? O, përshëndetje njës, shka e një komendoni a dhërri me zbulu Amerikëra? Mësë mundoni pa dhe vaha se kam zbulu para juve. Hajde, Blerta, hajde! Shka ke bëtan ditën, sot me Blerta? Hejt, valla, kur gjo. Deshta me shko sot e ndesko, po, se dhja do të mund në. E, të së mundësh? Po desha me li pare nanës, pa e motra i me dashu fatinja, i ka tregur nanës që shbatë ndesko. Qesh për një ndje me vajza, qesh vishë e vajzat, qesh pijavën, edhe para me ndo, i ka fërët, a i ben, është kurin dreshtin, e jo njerëzit. Edhe për këtë nuk bëtë mundë. A i, po a i krena i të nanës, edhe unë isha të me ndu, po tu të apë më zbulon, pa në jo kur së mje pare. Po jo? A do një me arë? Une jo, se nuk pëlqen, pastaj pejshu më smanë të pëlqet kohë. Une kisha arë, po e kemi po planë në familje me shku të gajtë, dhe për këtë mund të vitë. Aha, okej, pra e lëmë të e rria dhe në tjetër, se dhe ashtu mund dhe të shko. Ajo është fatinja aty edhe i kalëtën po shkoj. Po, unë e kam shumë e rakë. I kam kërku njerë nënës, dhe pare me dhe një kam pasë me dy zëgjë. Hej, a dini është ka këmë lecim për cikrimën e zëgjë me një revisë? Jo, është pak? Është pak prejse, e kishtë shu të kosh zogën në pëllë, sa buko këndonë, kure posh, kishtë so. Hej, ma. O, moj bajta, është pak po qeshti. Asë bajta. E ti, Batine, qëta me ndonë për cizërimat e zëgjëve? Valla, gjatë, sahaj që i gjëgjoj cizërimat e zëgjëve, këna që me këndë e këtyre. Bile, gjithmonë e të gjëgjë edhe, madhërinë Allah, gjëlesanë në të fatë se, me ndonë një kryesat e Allahut, në këto bukurin atërore. Dhe kjo, me të jetë nga gjithmonë që e ndonë e njësa. Ufaja, njësë të ashtë të këto fjallë të kota e prava për jetër. Po ku është zote, ku është e ka pa, që është me ditë në ku është? Ti moj bleta, ke lecuna i sënë për fejë? Po, e kom lecua të romanin një mje një nërë, a i mbreti që i kishë martua të grave dhe i kishë mitë me një herë. Po, a i s'ka lidhje me fejë?
Ai është roman i thjeshtë, s'ka kur gjë të bëjë me fenë. Unë valla që ato e kumë lexu, edhe shumë ka përqisë ta mirë ja kishë po. E, oj blek, Zoti ekziston, ajna ka kriju neve dhe ajna me rronë, edhe ajna me pri kësaj botë nga dërgon botën tjetër. A me mora ju marë juve, shkoni ju, nuk shkoj. Ti oj blek, duesh me lexu me më shumë më mendje gjare me Israqë dhe Miraqët. Qëta është ajo Israqë? Është kur Muhammed a.s. e ka vizituar qëllën dhe është takuar me Zotin. Pra e ka pas Zotin. Pra, dikush e ka pas Zotin. Da është Muhammed a.s. Dhe kje është një argument i madh për të gjitha ta që nësë të te, se Zotin nuk ekziston. Muhammed a.s. e ka pas Zotin. Dhe na, i beson fjallëve që ti. Sa është i tërguar i ti dhe Zotin është vetëm një. Po na, a muj me pa Zotin? Po, pa tjetër që do e shojmë Zotin në gjenet. Kështu në ta përcu Muhammed a.s. Dhe kjo është knatësia më e madhe për besimtarët gjenetit. E ndërsa Muhammedi më i keq, është kur ti të takosh me Zotin ditën e kiametit, edhe s'ke po përgatitje. Për shembull, kur pyet Zoti, pse se bërë ashtu, ose pse se bërë kështu, ti do të coptohet trupi prej sikletit. Opa! Po tane? Muhammedi a.s. në këtë në...